kam qenë me namaz, kam qenë me agjere me obligime të tjera, dhe me thënë ka një moment që kam kuptu vlerën edhe rëndësinë e mbulesën dhe kam vendosë mësë me qenë pjesë imja vetëm në namaz, për edhe në përdiqëmërin tim, ashtu si që dhe obligën Zoti për muslimanit. Kur unë kam vendosë të mbulohem, kam qenë në vitin e 4 të studimeve në Fakultetin e Filologjisë, në drejtimin letërsi dhe gjuhë Shqipe, kam qenë moshën 21 vjeqare. Nuk them se më kanë kundërshtu parimisht prindërit e mi, sepse janë fetarë dhe profetarë. Deri në një mosë edhe praktikojnë fenë. Brenga e tyre ka qenë vetëm angazhimi im në të ardhmen. Dhe me thënë, sa do të mund të inkuadruhem, të angazhohem, pasi që unë të dhe mbulesen, por që unë kam besu në vlerat e tyre, i kam dëgju, jam shkollu, kam bri me shkollimin, këta kam besu tek qëllimet e mia, synimet e mia, dhe deri më tani nuk them se ka qenë mbulesa ndonjë penges për mua, kësisoj edhe, dhe me thonë, ka rënë teoria dhe frika e tyre nëse mund të imi. E ju vetë personalisht pse, pra në një moshë 21 vjeqare, pra ju edhe shumë e re dhe për derisa keni qenë duke studiuar gjuhën dhe letërsinë Shqipe? Po, nuk ka të bëj feja me profesionin. Unë gjithmonë jam marrë me shumë angazhime, shumë aktivitete në të njëjtën kohë, ndërkohë ka qenë edhe mësimin xhami. Po, kam qenë me namaz, kam qenë me agjere me obligime të tjera, dhe me thënë ka një moment që kam kuptu vlerën edhe rëndësinë e mbulesën dhe kam vendosë mësë me qenë pjesë imja vetëm në namaz, për edhe në përdiqëmërin tim, ashtu si që dhe obligën Zoti për muslimanit. Mendoni që kjo është pra mbulesa pjesë e kulturës, apo ndoshta është një obligim që duhet ta ketë çdo grua? Mbulesa është zgjedhje e lirë e së cilit person. Unë nuk mund të them se unë me mbulesë mund të jem më e devotshme se jo pa mbulesë ose dikush tjetër, dikush vendos me mbajt ose dikush mos me mbajt ose dikush presoj se do ta mbaj në të ardhmen. Çështjet janë shumë personale, madje në shumë raste janë mundu me paraqitje përfaqësuese grave me mbulesë. Kauzat e mia në punë, ajo çka un jam që dukem, ajo është e pashmangshme, por nuk janë të përcaktuara vetëm tek një lloj komuniteti të grave, sepse nëse un fokusohem vetëm në një komunitet, un nuk do të isha një përfaqësuese motrësime, e cila është një muslimane shumë e mirë, por që nuk e mbar mbulesën. Pra është diçka personale, është koncept shumë personal, është zgjedhje e lirë se cilit e bart ose se bart, çfarë ngjyre e bart ose në çfarë mënyre e vendos e kështu me radhë ose edhe cilës feje ta kam, pavarësisht se mbanë mbules, dhe me thënë, edhe në familjen tonë jemi rritë, jemi eduku në kësilloj fryme, me bësë e cilis gjedhjen e vetë, edhe brenda familjes, disa jemi me namaz të regull, disa me një namaz vetëm gjumaje, disa vetëm bajramit, paka shumë, sikur mentaliteti i shqiptarve të Kosovës në përgjithësi, kështu jemi eduku dhe kështu kemi funksionu dhe vazhdojmë e funksionu duke i respektu vazhdimisht zgjedhjet e njëri tjetrit.